Përflitet se shumë shpejt Gjesti do të shfaqet në studiot e Big Brother VIP Albania në kuadër të promovimit të këngës së tij më të re. Lajmi ka nisur të qarkullojë pas një story të publikuar nga blogeri i njohur Olti Curi, ku ai ka ndarë një mesazh i cili tregon se ka informacione që një nga prajmet e ardhshme Gjesti do të jetë i ftuar në Big Brother VIP Albania, madje duke lënë të kuptohet se hyrja e tij në studio do të ketë një formë surprizë. Kam info se këto tre prajmet e ardhshme Gjesti do të promovoj këngën e tij më të re në Big Brother VIP Albania së bashku me DJ Jimbon, ku ky fundit do futet si banor, shkruan Curri në postimin e tij, duke shtuar më pas se burimi i informacionit është anonim. Deri në këto momente nuk ka ende një konfirmim zyrtar nga produksioni apo nga vetë Gjesti, por postimi ka ngjallur menjëherë interes dhe reagime të shumta në rrjetet sociale. Mbetet për t'u parë nëse kjo përfolje do të materializohet në prajmet e ardhshme të spektaklit. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.